Deputeti i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Daud Haradinaj, ka reaguar ashpër ndaj situatës së krijuar në Kuvendin e Kosovës, duke kritikuar zvarritjen e procesit parlamentar dhe akuzuar për mungesë vullneti për zgjidhje nga ana e mazhorancës. Në një deklaratë të dhënë për media, Haradinaj theksoi se bllokada aktuale e Kuvendit po vazhdon për shkak të egollës së një individi, duke lënë të kuptohet se përkundër përpjekjeve dhe ofertave të opozitës për kompromis, nuk po shihet vullnet nga ana tjetër për të zhbllokuar situatën. Ne kemi ofruar, po ofrojmë zgjidhje, jemi të gatshëm të japim kompromis, kemi thënë pas një kusht, nuk kemi asnjë pengesë për të dalë nga kjo situatë, por është e pandershme tash me kërku prej opozitës për egon e një individi që për 37 seanca insiston dhe e din që produkti është i njëjtë, tha Haradinaj. Ai theksoi se AK-ja është e hapur për bashkëpunim dhe gati për të gjetur një rrugë dalje nga ngërçi institucional, por akuzoi se nuk është opozita ajo që po pengon punën e Kuvendit, por përkundrazi, një mendësi e mbyllur që po refuzon çdo kompromis për interesa personale apo politike. Haradinaj tha se opozita është e lodhur duke dhënë mundësi dhe kërkoi nga mazhoranca të lërë anash interesat individuale dhe të rikthehet në funksionim normal të institucioneve. Përveç kritikave ndaj mënyrës së funksionimit të Kuvendit, Haradinaj ngriti një çështje të ndjeshme që lidhet me etikën dhe sjelljen e deputetëve. Ai aludoi me konsumimin e substancave narkotike nga disa prej tyre, duke propozuar madje që në të ardhmen testimi për drogë të bëhet kusht për të qenë pjesë e Kuvendit. Ka të drejtë zonja Mihali, kur thot deputetët, sepse shihet kush parfumoset e kush bën sfilata. Nëse do të jemi ndonjëherë në pushtet, kushti i parë do të jetë testimi i narkokonsumuesve. Mos me qenë deputet, sepse mendoj që një pjesë e mirë e tyre janë narkokonsumues, edhe do të ishte shumë më mirë ajo me u përshëndru edhe me u fokusu tek deputetët që konsumojnë substanca. Deklaroi Haradinaj. Kjo deklaratë e fortë ka ngjallur reagime të shumta, pasi përbën një nga akuzat më serioze të hedhura publikisht në drejtim të anëtarëve të Kuvendit. Haradinaj nuk përmendi emra konkret, por la të kuptohet se problemi është i përhapur dhe kërkon vëmendje të menjëhershme. Kërkesa e tij për futjen e testit të detyrueshëm për substanca narkotike për deputetët është një hap i pazakonshëm në diskursin politik kosovar, por mund të hapë një debat më të gjerë mbi pastërtinë morale dhe përgjegjësinë e përfaqësuesve të popullit. Në përmbyllje të fjalës së tij, Haradinaj bëri thirrje për vetëdijësim institucional dhe për një qasje më serioze ndaj përgjegjësive parlamentare. Ai theksoi se qytetarët e Kosovës nuk meritojnë një kuvend të paralizuar për shkak të kapriçeve personale dhe akuzoi mazhorancën për mungesë përgjegjësie. Deklaratat e Haradinajt kanë gjas të intensifikojnë tensionet politike në ditët në vijim, ndërsa pritet që ato të pasohen me reagime nga subjektet e tjera politike, përfshirë edhe nga Kuvendi i Kosovës si institucion. Kjo çështje ka potencialin të hapë një kapitull të ri në debatin mbi reformën parlamentare dhe standardet e etikës në jetën publike kosovare.